që prej mbyngjes të kooperativave, Naim Kora në fshatin Pajov të Peqinit merret me rritjen e gjelave të detit, një punë mundimshme, por që i siguron të ardhurat të kënaqshme. Çdo vit në prag të vitit të ri ai ka një tufë që i kalon 200 gjela e pula deti. Ne i rrisim me fup, fillimisht për shemb me fup, me vez, me kos, pra, hani deri në vonë me misër, me tërshëm me gjithë gjënat. Sa ka shkuar kilja këtë vit? Tashi varet si mas peshës, rapar, po varet këtë të mlekshë. Peqini është i pasur me ullishtë, ndaj dhe si pas banorve, gjeli detit këtu është më i shishëm, pikërisht sepse ushqehet me ullin. Dhe familja Merko rrit çdo vit rreth 50 gjela deti dhe tregon se shumica e tyre është e porositur që një vit më parë. Që në vitin 91, merrim me rritin e gjelave, i rrisim vetë, i kemi si pasion këtë lloj pune dhe që... Është punë e vështirë? Po, vështirë shumë është. Po ja ne rrisim se është ne këto, është veni, është mëllishta, i ka të gjitha këto, ne janë matë mirë, matë shishëm. Tradita e rritjes së gjelave të detit dhe tregu thuaj se i garantuar ka bërë që shumë banor të fshatrave të Peqinit të kthehen nga emigrimi dhe të ndjekin traditën e të parve. Vështirë të gjesh në Peqin një familje nga fshati që nuk merret me rritjen e gjelave të detit.